Ja, ku dëgjoj më atë që të vllai më dha, të bia fusi më nafro. Jo, qyra aja atje, ajo atje. Vllai më dha, Santionin e ki komplet kështu, nëse vetë do me kohë. Lumi ka shi drut krejt. E ki pozicionin. Qut, jo nështë po me nëj. Ej, hajde, shkuna bia po më atë borit. Ej, po, hajde, kujna bia shkon kontrolin të borit. Shenë më sytë krejt. Mse e një sytë? Po, po, qërë mërë ka flejt. Hajde, hajde. Hajde. 4, 3. Banor të lutëm kontrolloj. O, Blerando. Banor. Qërë mërë ajë, kaj kënë gjurë mirë. Qëtësi, vloj ma në hajde. Kënë ti pa më mërë. Qëtësi. Kamera ndë, se duhet jetë kamera për balë tu. A ne? A ne? Banor e mërë. I kja da dy. Shiku i kja da dy. Ok, lumor dhe jashtë. Vazhdojmë tjetë. Shui se na thej. Odri, jashtë! Shu, Odri? Kështë jeti fundit fiton? Qa fiton? Të prejmë, të prejmë. Shqipja, e kështë Shqipja? E, ti të po hile Shqipe. Pse? Kështë? Mirë. Odri, jashtë! O, vlaj mas kom flejtë. Lui, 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 e vashtën, Santion, bëllë në sytë. Shuni, qëtësi. Iliriona. Iliriona, jashtë. Krejt, ta që kanë flejt por. Krejt, ta që kanë flejt por. Vashdo loja, shumë. Hajde, flejna krejt. Hajde, flejna krejt. Krejt, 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 gjom. Hajde. Pret, pret. Gjumbar. Ej, mërë ditë shu. O, mërë ditë shu. Mërë ditë ka humbo. Unë jam loj. Gjumbar ditë. Gjumbar ditë. Gjumbar ditë. Gjumbar ditë. Unë e kumë hupa, vlavej malë. Orë ditë shu. Orë ditë shu. Kusht ka unë ditë shu. Kujtëm të që prej me ta, të djavë. Jo, jo, rëni shut jo. Hajde, stre. Unë e kumë hup, ta është këtëj me fjetë. Unë e jemi në vetë kamë. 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 Asë në kipota. Shu, shu. Shu, shu. Shu, zaj, ko asë të mbalë, njëri në kamerë. Në qeni fota. Ta kush. Qitash. Barrer, vlaj, madha. O, Bjelando, janë kamerat. Janë kamerat. Ka shkat ju në më shoj! Qe? Mos nga qëtë është i debat... Mos nga qëtë debat për kraj, mo i Santion! Mos e po i Santion, janë ata... Mos me përshpit! Mos me përshpit! Mos me përshpit! Se të nëjë përja përshpit! Shui! Shui, ku i përshpit? Shui! Fal, fal, fal! 3, 2, 1! Madri. O, mos filaj, Odri! Odri, shu, dhe të nëmë se përshloja? Vlaj madha, Adri nuk luan, jemi vetëm në të katër. Hale, gjup, 3, 2, 1. Blerando, s'vloj madhë, ku se mirë të mënit. Ju është e në lapëm dogës. Lej, flej. Odre. Kush ke? Odre, është në gjumë të pëllë. Odre, Odre, jashtë. Oke, oke, jashtë. Goda është e nëzitë. Luni, luni mirë, shpërblimi është shumë i madhë. Prem të një tregoj. Odri, au jap 200 euro. Kret ashtë Odri të ju gjurë, kështë do sanë Odri. 3, 2, 1. Loj madhë, si te blera, ndo lehe me Shqipën. Ka dhe luhe. Shqipën. Jo mua! Blera, ndo! A je me do si të Shqipën? Jo, da vetëm Shqipën. Ej, ha të zërë. Luhe ja është ferë. Mose doni shkime. Jo, jo, mos ta shkime kontrolo mikrofonin. Jo, nuk dal nga loja. Ta vedem shqipe. Shqipe tha kontrolo mikrofonin. Kontrolo që ndoshtë tuk ka prione. Jo, mos bëne hinë. Jo, kamerat shqipe. O vlaj ma, tua jo. Edhe mikrofonat. Vlaj ma posh. Ta vedem shqipe, nuk ta kontrolo mikrofonin. Mashtrus. Vedem shqipe. Mashtrus. Mu do të shqipe hajtë ndonë të rëfimeve. Grije, ordin edhe. Tre, mos flaj. Tre. Ty? Shqipe, mos flaj thash, mos e prish lujen. Tu lu dita nata me vlonë e malë, kjo është petlon me. Hale, flaj në krejt thash, hajde. Jo, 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 Banor griva! Po! Kina lujt me vlojnë e mam! Vlojnë mam gri! Banor griva! Vlojnë mam, fajmë dhere shumë, fajmë dhere të përpina ta që kam votu. Kurse unë vlojnë mam nuk jam e lumë me të përpina. Mas fërni! Se dhe kohet!
O, Milton, ta pasolli, shuj mo! Me një dëshirë... Loj ma, fajnë dhe shumë për... Ju kanë ngri, alo! Cële është përfitimi jam? Alo! Ty ja, atë kalëzuj nashtë, qka ki fitu? Shqetë bo! Një astik! A petë ma e mirë? O, Blerando, nuk ka fillu mensi ashtu? Viritan! Loj ma... Po së më ngri, në ka flajtë! Në bardë, në kloj me qipshit! Ani, dhe që në trash mirë dhoni, u calu, s'ko ka calu hezë, vëllak?